Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim bashk pite labe. Këto pite të dashur miq janë pitet më të shpejta që mund të përgatisni për mëngjes për fëmijët tuaj. Janë pitet me të cilat unë jam rritur. Përveç se janë të buta si pambuk, janë shumë të shijshme. Mund t'i konsumoni me çfarë të dëshironi. Ju them që janë pitet më të shpejta që mund të përgatisni për mëngjes sepse nuk kanë maja. Janë pite që përgatiten me sodë buke dhe nuk ka nevojë që as produktet i keni në temperaturë dhome. Hapni frigoriferin dhe filloni t'i përgatisni. Dalin aq të mira, aq të buta sa s'ka. Ne në përgjithësi i konsumojmë me djathë, me vezë të zier dhe me ullinj, por nuk është e thënë që mund t'i përgatisni vetëm për gjëra të kripura. Nëse dozën e kripës brenda në miell do ta ulni pak, mund t'i konsumoni dhe me mjaltë dhe arra. Le të fillojmë nga puna. Këtë recetë të dashur miq mbajeni shënim sepse jam e sigurt që do ta përgatisni her pas here. Për këtë recetë do të na duhen 4 gota miell, 1 gotë kos, 1 vezë, 1 paket fryrës për ëmbëlsira dhe 1 gotë qumësht, të cilin do ta përdorim duke ja hedhur avash avash aq sa të marrë masa. Pra, 4 gota miell i shtojmë në enën në të cilën do të zëm brumin. Në miell do të shtojmë kripën dhe fryrësin për ëmbëlsira. Unë kam përdorur 2 lugë e gjysmë lugë çaji me krip. I trazojmë këto produkte të thata mirë në miell dhe në një enë më njanë do të rrahim kosin me vezën. Do ta rrahim mirë derisa veza të përzihet mirë në kos. Masën e kosit me vezë ja shtojmë miellit dhe fillojmë ta punojmë me dorë. Nëse masa ka nevojë, avash avash do të shtojmë qumësht derisa të formojmë një brumë të butë. Pasi kemi formuar një masë të butë e cila nuk na ngjit më nëpër duar, do t'i shtojmë 2 lugë vaj ulliri dhe do ta ngjeshim sërish derisa brumi ta marrë komplet vajin. Brumin e ndajmë një herë në mes, pastaj çdo gjysmë në 4 ose në 6 kulaçka, varet nga madhësia e tiganit që ju keni. I rrumbullakosim të gjitha kulaçkat dhe i mbulojmë me një qese guzhine që mos t'ju thahet sipërfaqja. Nuk do t'i lëm të presin të dashur miq, do të fillojmë nga puna direkt. I kemi mbuluar thjesht që mos na thahen. Këto lloj pitesh të dashur miq janë pite të cilat piqen në pak vaj. Nuk janë pite që mund t'i pjekim në tigan pa vaj fare, siç pjekim pitet me maja. Në një tigan do të shtojmë pak vaj dhe do ta lëmë të nxehet. Vendoseni në zjarr nën mesataren të dashur miq të ngrohet avash avash. Jo të nxehet për një herë dhe kur ne ta hedhim piten, pitja të digjet për një herë. Pra vendoseni në zjarr nën mesatare sepse dhe tigani e ruan pak nxehtësinë. Gjithashtu më njanë kam përgatitur dhe një enë me kapak në të cilën do t'i vendos pitet për t'i ruajtur të ngrohta. Kulaçkën do ta ngjyejmë vetëm një herë në miell dhe do të fillojmë ta hapim. Do t'i hapim holl të dashur miq dhe do të mundohemi që mos t'i lëmë me miell tepër. Sepse nëse piten do ta hidhni në vajin e nxehtë me miell, atëherë mielli do të digjet dhe do të bëhet pis vaj dhe tigani. Në këtë mënyrë kur ju të shtoni piten tjetër, pitja tjetër do të bëhet me shënja.
Pra një ndër marifetet e përgatitjes së këtyre piteve është që petën pare se ta hedhim në tigan ta shkundni ose ta hapni me pak miell. Sa më të pastër ta vendosni në tigan, aq më mirë është. Pra, e hedhim pitën e parë në tigan pasi vaji është nxehur mjaftueshëm dhe e lëm derisa të krijohen bulza në sipërfaqen e saj. Do të krijohen bulza të mëdha si sy në sipërfaqe. E kontrollojmë dhe nëse pjesa e poshtme ka marrë një ngjyrë e cila ne na pëlqen, e kthejmë në anën tjetër. Ndërkohë, ne jemi duke hapur petën tjetër kur kjo pite është duke u pjekur. Ja pra dhe si që shikoni, ndërkohë që nuk e kam hequr akoma nga tigani pitën e parë, unë pitën tjetër e bëra gati. Këto pite të dashur miq përgatiten shumë kollaj dhe nuk keni nevojë as për një ndihmës. Me pitën e parë dhe të dytë të dashur miq, do të shikoni se sa duhet ta mbani gradën e tiganit. Për shembull, tigani që unë kam ka një taban të trashë dhe e ruan goxha nxehtësinë. Për këtë arsye, unë e kam përdorur gjatë gjithë kohës nën mesataren. Pra, kur e shihni që pitja merr një ngjyrë të tillë të kuqërrem të shpejt, kjo tregon që zjarrin e keni të lartë. Pra, duke vepruar dhe duke mësuar. Nuk duhet që pitja të na marrë një ngjyrë të tillë në kafe. Kjo tregon që e kemi zjarrin të lartë. Duhet që të jetë si në të kuqërremt të lehtë. Pra, siç e shikoni në sipërfaqen e pites, krijohen topa. Kur t'i shihni këto sy në sipërfaqe, do ta kontrollojmë anën e poshtme a është pjekur ajo. Dhe nëse ngjyra na pëlqen, e kthejmë në anën tjetër. Kjo pra të dashur miq është ngjyra perfekte, nuk duhet të jenë më të nxjera se kaq. Për çdo pite në tigan do të shtojmë pak vaj dhe do të vendosim pitën e re. Pra të dashur miq, këto janë pite të cilat piqen në vaj. Nuk do t'i pjekim në vaj të bollshëm, po për çdo pite tigani ka nevojë për pak vaj. Ju do e kuptoni vetë edhe nga puna duke i përgatitur, sepse nëse ju pitën do ta ktheni në një tigan i cili nuk ka hiç vaj, pitja vetëm do të marrë shenja. Dhe nuk do të piqet siç duhet, nuk do të fryhet siç duhet. Siç dhe e shikoni, prej vajit ajo fryhet dhe bëhet si një ballon. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos harroni të jepni një like, të abonoheni nëse nuk jeni abonuar akoma në kanalin tim, t'ua sugjeroni të tjerëve apo ta ndani me të tjerët recetën në rrjetet sociale si Facebook apo WhatsApp. Gjithashtu do të më bëjë shumë qefi nëse në komentet më poshtë do të më shkruanin ata që do ta provojnë recetën. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.